Moti bën kthesën e madhe, sinoptikania Adiola Bani tregon si pritet të jetë fundjava. Jemi në sinën e vjeshtës dhe Moti rezervon surpriza për periudhën në vazhdim. Sot gjatë pas ditës së vonë, pritet rreshje shiu kryesisht në jug dhe në pjesën qendrore të vendit tonë. Sipas Adiola Banit nga Meteo Alb, Moti pritet të përmirësohet gjatë ditës së shtunë, ndërsa të dielën parashikohen rreshje shiu më të dendura në pjesën jugore të Shqipërisë dhe më të leta në pjesën qendrore. Gjatë fundjavës, temperatura do të variojë nga 10 deri në 11 gradë Celsius në zonat malore dhe 19 deri në 20 gradë Celsius në zonat fushore, ndërsa pritet që mesdita të karakterizohet nga temperatura të larta, të cilat do të arrijnë deri në 30 gradë Celsius. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.